Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Mjeku zbulon sekretin para se të flini, merrni pak kripë dhe sot buke dhe shpëtoni nga ky hall. Nëse do një dhëmë të bardhë dhe të shëndetshëm, këto janë përfitimet të mëdha që sjell kripa dhe soda e bukës. Si pas mjekëve, kripa përmban kalcium, magnez, silikon, fosfor, sodium, nikel, hekur. Këto janë disa nga elemente dhe mineralet të cila gjende në kripën e detit. Është vërtetuar se këto substanca i forcojnë mishrat e dhëmbëve, mbrojnë kundër tartarës dhe erës të keqe të gojës. Madje ato mundet t'ju zbardhin dhëmbët me kalimin e kohës. Sa kaq me përqindjen e jodit të lartë, kripa e detit ka veti antibakteriale dhe ndihmon në neutralizimin e acidit në gojë. Ajo që duhet të bëni është të lyeni furçën e dhëmbëve me pak kripë dhe t'i fërkoni dhëmbët ashtu siç do të bëni zakonisht kur ju i pastroni. Aq rëndësi kanë dhëmbët sa që njerëzit kujdesen shumë për ta duke i pastruar 2 apo 3 herë në ditë dhe duke i kontrolluar shpesh tek mjeku. Por sigurisht se zbardhja e dhëmbëve tek dentisti kushton. Për këtë ne do t'ju sjellim një metodë natyrale të cilën mund ta bëni vetë në shtëpi. Filloni duke fshirë dhëmbët tuaj me një copë ambuku për të hequr përshtymën e tepërt. Çka ju nevojitet? Shtrydhni një limon dhe lëngun e tij përzieni me sodë buke në një enë të vogël. Kimikatet e sodës së bukës heqin shqyrime që mund të kenë bërë dhëmbët tuaj në vend të pastrimit që bëjnë pastat e dhëmbëve. Duke përdorur një furçë fërkoni dhëmbët tuaj me përzierjen dhe lëreni atë për rreth 1 minutë. Provoni një nga këto mënyra dhe në qoftë se kanë efekt atëherë ju keni gjetur një mënyrë shumë të mirë për të pasur gjithmonë dhëmb të bardhë, sodë buke dhe limon. Soda e bukës përbën gjithashtu një element thelbësor për heqjen e njollave në sipërfaqe dhe për zbardhjen e dhëmbëve. Gjithashtu ndihmon edhe në balancimin e nivelit të pH-shit në gojë. Gjithsesi duhet të dini që soda e bukës duhet të përdoret rallëherë, sidomos kur e përzieni me limon. Ajo ka një efekt të mirë zbardhues, por gjithashtu, duke qenë se rritet niveli aciditetit, mundet që të shkaktoj abrazion të dhëmbëve. Sodë buke dhe peroksid hidrogjeni. Një tjetër recetë e përbërë nga soda e bukës është edhe përzierja saj me peroksid hidrogjeni, i cili gjithashtu vepron si agent antibakterial duke eliminuar bakteret që ju keni në gojë. Përzieni sasi të vogla të dy përbërësve për të krijuar një pastë dhëmbësh dhe lani dhëmbët. Më pas siguroni që të bëni një shpëlarje të mirë, sodë buke dhe dredhëza. Shumë aktorë të famshëm kanë pranuar se sekreti i sodës së bukës me dredhëza është më se i besueshëm për të patur dhëmb të bardhë. Dredhëzat janë të pasura me vitamin C, e cila është shumë e mirë për të hequr njollat në sipërfaqe. Përdorni gjysmë vologe sodë buke dhe 3 dredhëza të shtypura për të pastruar dhëmbët tuaj. Më pas shpëlani mirë gojën. Vaj arës të kokosit. Një metode vjetër por shumë efektive. Vaj arës të kokosit përmban acid laurik e cila eliminon gjithashtu bakteret të cilat ndodhen në gojën tuaj. Çdo mëngjes përpara se të lani dhëmbët, ajo çfarë ju duhet të bëni është që të merrni një lugë nga vaji i arrës së kokosit dhe shpëlani gojën mirë për rreth 10 minuta. Më pas shpëlani mirë gojën dhe lani dhëmbët me pastë dhëmbësh. Në këtë artikull ne do t'ju tregojmë ju se si të përgatisni maska natyrale për dhëmbë që zbardhen pa që nevoja për të shkuar tek dentisti. Megjithatë, duhet të jeni vetëdijshëm se duhet të bëni disa ndryshime në stilin tuaj të jetesës të tilla si
Konsumoni sa më shumë ushqime të pastura me vitamin D dhe vitamin K, duke përfshirë gjalp, mishpule dhe qumësht me yndyrë. Pastroni dhëmbët me pe para se të shkoni në shtratë. Shmangni konsumin e sheqerit të rafinuar dhe të bardhë. Këto maska janë tepër të dobishme në zbardhjen e dhëmbëve tuaj. Receta për zbardhjen e dhëmbëve me sot buke dhe nenexhik. Përbërësit e nevojshëm që juve do t'ju duhen janë: gjysmë më lugë çaj me sot buke, 2 pika lëng limoni dhe gjithashtu 1 pik vaj esencial karamele mente, 1 të katërtën lugë çaj me pluhur nenexhiku të thatë. Shtojeni përbërësit në një tas të vogël dhe përzjeni mirë. Merrni më pas furçën e dhëmbëve dhe ngjyeni atë tek përzierja. Aplikoni masën në dhëmbët tuaj dhe lëreni aty për rreth 3 minuta ose më shumë. Në fund shpëlajeni gojën dhe lani si normalisht dhëmbët tuaj. Nëse doni dhëmb të bardhë që shkëlqejnë në mënyrë natyrale, ja disa receta fantastike. Ëndra e të gjithëve është një buzëqeshje shndritëse dhe ne këtu do t'ju japim disa ide për zbardhjen e dhëmbëve në kushte shtëpie para se t'i drejtoheni dentistit mund të jetë e dëmshme. Lëkura e bananes. Për organizmin ton një burim e vlera ushqimore janë bananet. Lëkura e bananes munde që të na shërbej gjithashtu. Mundemi që të fërkojmë dhëmbët me to për 2 minuta, përpara se të hedhim lëkurën e saj në plera. Me pastën e zakonshme lajmë dhëmbët. Rezultatet e para janë të dukshme, por ky veprim duhet përsëritur për 2 apo 3 herë në javë. Mineralet si potasiumi, gjithashtu magnezi dhe mangani, të cilat të gjenden me shumicë tek ky frut, arrin rezultatin që dhëmbët duhet të zbardhen. Luleshtrydhe. Vendosni mbi dhëmb për 2 deri në 3 minuta disa luleshtrydhe të shtypura. Pas kësaj i shpëlajmë dhëmbët me ujë ose i lajmë me furçë. Luleshtrydhet në këtë moment veprojnë për 2 mënyra: me anë të fibrave që veprojnë si pastrues dhe largojnë bakteret që gjenden në gojë, si edhe me anë të një enzime e cila njihet si acidi malik, i cili është përbërësi kryesor i shumicës së zbardhuesve të dhëmbëve. Lëkurë dhe lëng limoni. Një limon acid i cili gjendet në nivel të lartë vepron si zbardhues. Për të arritur këtë rezultat janë vetëm këto mënyra: të lueni dhëmbët me lëngun e përzier me ujë në masa të barabarta, ose do të mjafton të fërkoni dhëmbët me lëkurën që smalti juaj të mos dëmtohet. Të rekomandohet që kjo metodë të mos përdoret më shumë se 2 herë në javë. Karrotat. Karrotat veprojnë si pastrues për dhëmbët kur konsumohen të freskëta dhe të pagatuara. Ato i bëjnë dhëmbët tuaj më të bardhë dhe vrasin gjithashtu bakteret e gojës. Në qoftë se dëshironi që të keni mishra të dhëmbëve më të shëndetshëm dhe më pak baktere që shkaktojnë erën e keqe për shkak të përmbajtjes të lartë të vitaminës C në karrotë, duhet që t'i konsumoni ato sa më shpesh që të jetë mundur. Këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë ilaçet e përshkruara të mjekut. Para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse ndonjë prej përbërësve ju shkakton alergji, e mira është që të mos i përdorni këto receta të mjekësisë alternative. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.